Sa do të mbes këtu ko jam, apo do të levizit dikun tjetër, mund t'ju them me serizitet më të madhë, se unë nuk njëm si dezertor që i le punë për gjysmë dhe shkoj dikun ko e kam me më letë. Në asim njërë, një gjë që e marë për siper e qoj deri në fund, dhe nuk negocioj me përmbushin asaj detyre. Dy detyre e kam pasur kryesore nga marrja e mandatit si Ministri i Integrimit Evropian. Në shkrimin e marrëveshjes së stabilizimit dhe asociimit dhe përfundimin e dialogut për procesin e liberalizimit të vizave. E para është kryer vitin e kaluar, ka filluar të zbatohet gjatë këtij viti. Kjo e dyta, jam i sigurt që do të kryhet gjatë këtij viti. Dhe kur kjo të kryhet, atëherë mund të mendoj, sepse të kesh ofertë, po unë për momentin nuk kam ndonjë ofertë nga presidenti i posazgjedhur, sepse të punosh për presidentin e shtetit Republikës së Kosovës është privilegj mbi gjitha. Është obligim, është përgjegjësi, po mbi gjitha është privilegj, sepse po flasim për institucionin numër 1 të vendit tonë.